Të dash qieli kolonel, ndahet nga jeta mjeku i njohur i spitalit ushtarak. Është ndër nga jeta mjeku i njohur i spitalit të traumës Luan Nikollari. Kanë qenë familjarët e të ndjerit, miq dhe kolegët të cilët kanë dhënë lajmin e hidhur dhe kanë shprehur ngushëllimet e tyre për humbjen e mjekut Nikollari. Ju bëjmë dije se baba jon Luan Nikollari ndroi jetë, thuhet në njoftimin e familjes. Ndarja nga jeta e mjekut i njohur ka lënë të tronditur edhe mikun e tij rektorin e Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata. Lam të mirë mik, e rënd lam të mira jote. Njeri para se gjithash, mjek i palodhur, drejtuesi denj e i papërlyer, babai më i mirë që familja mund të ketë, i dashuruar pas sotës, i pakursyer për shokët, miqtë e pacientët, të qoftë e blert Lëndina Luan Nikollari. Kishe akoma shumë për të dhënë, por të deshi qielli kolonel, shkruan Gjata në mesazhin e tij të ngushëllimit në Facebook. Edhe mjeku i njohur profesor Tritan Kalo ka mbetur i prekur nga humbja kolegut të tij. Një djalë, baba dhe kolegi përsosur, të qoftë i lehtë dhe u doktor Luani, shprehet ai.